Po të shikoni dhe video në Edi Ramës me Sali Berishën që të diskutojnë në Thënjëshin, qartazi e kuptoni që as PD-ja në atë kohë nuk fitoj më një herë. Do me thonë nisma thurje, për bashkinë e Tiranës nuk do nëzjeri kandidat. Edhe një herë, nisma thurje, se nuk e përbalon dot. Për bashkinë në Tiranë do jetë në zjedje. Me dhe gjë një këshilë, mos të fut në Tiranë. Një më një sekund, nuk ka, diskutimi është, ne do jemi në zjedje. Në Tiranë do jemi patjetër, do jemi për këshilla, dhe sigurt, dhe do përpiqemi aty ku do mundemi edhe për kryetar.